Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se vini drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe juaj. Nisim fillimisht me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e diel 10 qershor 2018. E para se çdo ditë është e përditshmja shqiptaria.com, e cila për sot hapet me këtë kryerartikull: emrat e fundit, kreditë e buta, familjet që kalojnë fazën për shtëpi në Tiranë. Zbardhet lista tjetër me 800 emrat e familjeve që kanë fituar të drejtën për të kaluar në fazën e parë dhe për kredi me interes më të ulët. Në faqen 89 vjen i plot ky material për të gjithë të interesuarit. Ngjarja e Tepelenës liroi mësuesin e akuzuar për pedofili, çfarë fsheh gjyqtarja Kore. Gjyqtarja Mirela Kore në telefon në gazetarit Pironase më hiq emrin pas lirimit të mësuesit e mitura që e akuzoi tenton vetvrasjen. Detajet dhe dinamika e kësaj ngjarje vit plota në faqen 7. Këndi ekspertit, pensionet si zgjidhen gabimet në dokumentacionin e sigurimeve. Fadil Kepi sqaron në Report Televizion problematika që kanë qytetarët për të përfituar pensionin e pleqërisë në faqen 10 i plot materiali. Lexojmë së bashku të tjerë tituj, bashkë me gazetën shqiptaria.com edhe Rilindasi, suplementi i përjavshëm, Rilindasi i trisht Vincenzo Dorsa, mungesa e imazhit të tij në Shqipëri. Hera e parë që shqiptarët i shikojnë fytyrën, publikohet fotoja 150 vjeçare e zbuluar pranë banesës së tij nga Brizida Gjikondi. Libri i Agron Alibalit që zbërthen 13 vite karrierë si diplomat të Fajikonicës nga Sifter Kolliçi dhe paragjykimet ndaj letërsisë bashkëkohore të fqinjve nga Silvana Leka. Nga faqja 13 deri në faqen 20 i lexoni të gjitha këto shkrime të këtij suplementi për ditën e sotme. Drejtësia, pasuritë e gjyqtarëve, Rama Dardha e ka bishtin mbrapa. Kryeministri deklaron se prokurorët dhe gjyqtarët e larguar nga sistemi për pasuri të pa justifikuar nuk do të shpëtojnë në faqen 2. Analiza nga Bajram Peçi, me syt mbi ju, ringritja e kombit në dorën tuaj në faqen 12. Humbje e papritur, shuhet Fadil Vokri, legjenda e futbollit kosovar. Presidenti i Federatës së Kosovës ka humbur jetën në moshën 57 vjeçare nga një atak kardiak, iku shqiptari që adhurohej edhe nga serbët. Në faqen 11 vjen shkrimi. Ishin këto shikues nderuar titujt kryesor të gazetës shqiptaria.com për këtë ditë të diel. E lëm pas këtë të përditshme dhe shohim faqen e parë të gazetës Panorama që sot hapet me kryerartikullin: afatet e pagesës, skeme re për dritat, si ndryshon faturimi. OSHE, emri enti i energjisë dhe OSHE pra bën gati kontratën e re për qytetarët. Sahati nga çdo muaj do të lexohet një herë në 3 muaj, si ndryshon faturimi në faqen 5. Vrasja e maturantes, mata e përndishtje prej disa javësh, pse nuk u reagua pas denoncimit, në faqen 7. Zbartën detajet dhe lëvizjet para ekzekutimit, ngjarja rënd vjen në faqen 7 për të kësaj gazete, ndërsa shohim autorin Xhafer Mata dhe viktimën Xhulieta Çuni, ku kjo histori ka trënditur kryeqytetin para 2 ditësh. Lexojmë të tjerë tituj: reagon Basha, policët si bandit, Rama flet për vettingë edhe në politik, shefi policisë gris parullat e Partisë Demokratike, në faqen 2 dhe 3. Kushtet turizmi, qeveria hap aplikimet për 1000 vende pune, në faqen 11. Reagimet, Shqipëria kam për emigrantët, Berisha oferte Ramos për negociatat, në faqen 4. Keni mundësi të lexoni materialin. E bia rrëfen divorcin e aktorit Viktor Gjoka, e vërteta e dashurisë me 18 vjeçare në vitet 70. Suplementi unë gruaja, e bia e aktorit, babi u pendua për dashurinë e re, pse më akuzojnë sot se e dashura ka qenë shoqja ime, nga faqja 13 deri në faqen 18, këto dhe të tjerë shkrime. Raporti i Shërbimit Informativ Kombëtar dhe provat e reja, avokati i Haxhis pse duan përballje me Berishën. Në faqen 9 vjen i plot materiali, flitet për vrasjen e Azemit.
Vath në veshën nga Edmond Tupja, lavdia e një emri. Opinioni shoqëror në atë dhe unëtim të mërësisht demokratik dërgohet edhe unë madje veç se her pas here me informacion e vetëm informacion besomni. Sigurisht, si disa prej të ngjashmëve të mi, unë bëj pjesë tek ata lexues që e din fort mirë se informacioni me tepri jetoj mjerisht në epokën e fake newseve, e vret informacionin e sakt, por si të qoftë të paktën një herë në ditë, kryesisht natën vonë, vijon në faqen 21. Lidhja shqiptare e Prizrenit në këndvështrimin e Mithat Frashërit. Mithat Frashëri e ka trajtuar më shumë pra se njëherë lidhjen shqiptare të Prizrenit në disa këndvështrime. Herë në qyrjen e filozofisë së historisë, herë në prizmin e kritikës historike, e herë si një parashtesë dokumentore, thuhet në faqen 20 dhe 21. Ishte kjo faqja e parë e gazetës Panorama, shikues të nderuar, të gjithë titujt e saj kryesor, ndërkohë që e lëm pas këtë të përditshme për të lexuar së bashku titujt kryesor të gazetës Tema, e cila për sot hapet me këtë kryeartikull: rrëfimi i Gjoj Diguardi, Berishën e mbështetëm, por atë e futën në politikë komunistët, shkatroi Shqipërinë, njeriu që tralltoi SBA-n dhe shqiptarët, në faqen 4 dhe 5. Nga babalja tek bashalja është një tjetër shkrim që vjen në faqen 3. Antena brenda familjes, Sandri bën publike kontratën me Fevzon. Rrëfimi, Kadria Zbiu mbante kobure me vete edhe kur dilte jashtë shtetit, në faqen 10 dhe 11. Më në brendësi keni mundësi të lexoni: bllokohet rruga Tiranë-Durrës, nga e hëna nisin punimet në të gjithë autostradën, ja akset ku do të zhvendoset qarkullimi i mjeteve. Autoriteti rrugor shqiptar dhe policia rrugore informojnë median dhe opinionin publik se duke nisur nga dita e hënë në kuadër të projektit të mirëmbajtjes me performancë të Bankës Botërore, do të nisë rikonstruksioni në faqen 7. Të ndihmova me lek, tim shkatrove familjen. Zbulohen mesazhet e Xhafer Matës për Gjulieta Çunin në paravrasjes. Viktimat e krimit të pasionit shënuar 2 ditë më parë në lagjin Don Bosco në Tiranë janë përcjellë për në banesën e fundit. Nga hetimet paraprakët policisë rezulton se shkak i krimit kanë qenë marrëdhëniet e acaruara dhe refuzimi, në faqen 4. Profil: kush ishte Fadil Vokri, Maradona e shqiptarëve që ndërroi jetë dje. Fadil Vokri ka ndërruar jetë dje në mënyrë të papritur. Lajmin për ndarjen nga jeta të tij, ish futbollistit të njohur kosovar, por fatkeqësisht edhe njëkohësisht pra dhe drejtuesi i Federatës së Futbollit në Kosovë, tronditi opinionin sportiv. Shohim të tjerë tituj nga Pllumkulla, rrofshin faqezinjtë që na zbardhin faqen. Që kurse erdhi dita dhe u bëhe mundur që në përkutit e votimit të shfaqe vullnetin tënde të bëje zgjedhjet lirë, në këtë vend nuk janë bërë asnjëherë zgjedhje. Po i lëmë të më parshme dhe le të themi që pas ngrisjes komunizmit tek ne nuk ka patur votime. Në Shqipëri që për një çerek shekulli bëhen vetëm kundër votime, thot ai në faqen 8. Shohim ndërkohë të tjerë shkrime: Andi Bushati, njolla që klani vendosin mbi Fevziun. Telenovela popullore e largimit apo qëndrimit të Blendi Fevziut nga televizioni Klan u mbyll në mënyrën më të shëmtuar të mundshme. Një deklaratë pompoze e televizionit kombëtar pas rinegocimit marrëveshjes mes pronarit Frangaj dhe drejtuesit të Opinion, jo vetëm nuk i fshite notat e triumfalizmit, por në mënyrë perfide vijon në faqen 8. Opozita po fiks fare. Kreu i opozitës e kishte ruajtur me kujdes momentin për të hedhur në opinionin publik pra lajmin se një tjetër babale po merr ull nga zyrat e Partisë Demokratike drejt pazarit të madh të medjave për të shkaktuar një tërmet të ngjashëm me atë të audiopërgjimit të përdorur dhe të përfolur të vëllait të ministrit të brendshëm nga Skënder Mingjozi në faqen 9. Ilir Yzeiri sjell shkrimin të vrasësh dhe të vritesh për dashurinë. Nuk do të kisha shkruar për ngjarjen tronditëse të këtyre ditëve, po të mos kujtosha se edhe para disa muajsh në afërsitë të Fakultetit të Mjekësisë, një iri vrau të dashurën edhe veten. Në faqen 9 materiali.
Ishin këto shkrimet kryesore të gazetës Tema me të gjitha materialet e përgatitura në faqen e saj të parë, por edhe në brendësi. E lëm pas këtë të përditshme dhe shohim gazetën Dita me titujt e saj. Shqiptarët duhet të zgjohen. Rrëfimi i pazakontë i lobistit shqiptaro-amerikan dhe një apel për politikën, deklarata e fortë, Berishën e futën në politikë komunistët, shkatërroi Shqipërinë. Gjëja e parë që donte të bënte kur erdhi në pushtet ishte të kontrollonte gjyqtarët dhe drejtësitë. Çfarë qeverie e bën këtë? Vra njerëz në Gërdec dhe vinin në SBA për lutje apo për një foto me politikanët në faqen 2 dhe 3. Vargjet nga Arben Duka, këtu e kam shkruar Lulit do t'i mbetej babalja në derë në faqen 6. Mbi procesin e punës krijuese dhe studimore të Fanolit, shkrimin e sjell Nasho Jorgaçi në faqen 16, ndërsa histori, 4 tablo studim për shqiptarët nga piktori francez Charles Borg, nga Dorian Koçi. Rrëfimi i dëshmitarit, materialin faqen 8, unë imitova zërin e Agron Xhafës, por babalja s'më pagoi. Rrëfehet miku i Albert Veliu që e bindi të bënte aktorin, duke u hequr si vëllai ministrit të Brendshëm, dyshoi se babalja i mori parat për vete në faqen 8. Në brendësi nga faqja 15 deri në faqen 19, 120 vjet më parë, elegancë dhe virgjëri e shpirtit malsor nga Zylftar Hoxha dhe një libër mungesash ku malli të kryen zemrën nga Petrit Ruko. Në brendësi të gjitha këto materiale. Në pas edhe gazetën Dita me shkrimet e saj, një tjetër e përditshme në këtë momente në ekran është Gazeta Sot që hapet me kryeartikullin zbardhet ultimatumi i Ramës. Në shtator largohen ministrat e emëruar në 2013, kryeministri reform rrënjësore në qeveri, në faqen 3. Familjarët e politikanëve pushtojnë institucionet, bashkëshortet dhe fëmijët e deputetëve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste poste në ministri dhe drejtori në faqen 2. PDLSI me syt nga ambasadori i ri amerikan Spartak Ngjela të mos gëzohen nga largimi i Donald Lusi, jap se politika e SBA-s nuk do të ndryshojë. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i kanë kthyer syt tek shtëpia e bardhë sa i takon emërimit të ambasadorit të ri amerikan në vendin tonë. Brenda 2 muaj shpritet që Donald Lut përfundoi mandatin e tij prej diplomati në vendin tonë dhe të emërohet në Kirgjistan, ndërsa siç duket, një gjë e tillë ka entuziazmuar partitë opozitare shqiptare në faqen 5. Ngritja e Këshillit të Lartë të Gjyqësorit dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë vihet në rrezik. Partia Demokratike bllokon Këshillin e Legjislacionit për ndryshimin e ligjit, vë kusht rrëzimin e vetingut në faqen 4. Vetingu shtrihet edhe jashtë vendit, komisionerët verifikime në shtetet ku kanë emigruar gjyqtarët, kontrolle në sistemin TIMS. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka shtrirë përtej kufive procesin e vetingut për gjyqtarët dhe prokurorët. Sipas burimeve, KPK ka vënë re se shumë gjyqtarë dhe prokuror kanë deklaruar në deklaratën e vetingut shuma të mëdha monetare të përfituara nga emigracioni në faqen 7. Këshilli i Evropës, ekspert në Shqipëri për pastrimin e parave, nisin trajtimet dhe trajnimet para ngritjes së SPAK, angazhohen 7 institucione. Partnerët ndërkombëtar kanë nisur trajnimet për të zbuluar paratë e fshehura nga pushtetarët shqiptar dhe kokat e krimit. Teksa na ndajnë disa muaj nga ngritja e strukturës së posaçme antikorrupsion, kanë filluar edhe përgatitjet për ta çuar para drejtësisë në faqen 6. Osman Mula, artisti sot, njeriu më i përshtyr me dashje nga politika. Regjizori dhe kompozitori Osman Mula ka dhënë një kontribut të madh në artin shqiptar, por për të, sot aktiviteti artistik i krijuesve dhe artistëve përballet me shumë vështirësi. Në intervistën për sot, regjizori tregon se nuk ka politika arti, artistët dhe krijuesit nuk thirren në institucione në faqen 18. Ernest Gjoka, Kristian Panucci gaboi me ndryshimin radikal, duhej të lartësonte godinën e ndërtuar nga Debiasi.
Kampionati shqiptar ka pasur ngritjet e tij, por vitet e fundit investimet e shumë klubeve kanë sjellë një dimension të ri të tij, dëshmuar me performancën e mirë të Skënderbeut në Europa League, kur u përball me dinjitet me kundërshtar shumë të fortë, por nga ana tjetër edhe me rivalitetin brenda garës ku Kukësi dhe Laçi vijon në faqen 20. Komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17 të gazetës Sot. Diktatura e korrupsionit e sjell Bardhyl Beko. Ilirian Demiri shkruan shqiptarët të nënshtruar nga oligarkët dhe Besi Bekteshi, shqiptaro-polakët dhe Bushat Basania. Takimi i SBA Jugosllavi kundër regjimit komunist zbardhen synimet e Greqisë, Italisë, Britanisë dhe BRSS-s. Yasi Enver Hoxha i blindoi kufi. Faqe 12 dhe 13. Drafti i qeverisë kontrat me procedurë të veçantë për ndërtimin e teatrit kombëtar. Ndërtimi i teatrit të ri kombëtar do të bëhet nga një kompani e cila do të përzidhet nëpërmjet një procedure të veçantë, thuhet në materialin në faqen 10. Përfundojmë me titujt kryesor të gazetës Sot të publikuar në faqen e saj të parë. Lëm pas të përditshme dhe shkojmë tek koha jon. Protestat shoqërojnë kryeministrin Edi Rama. Ky është titulli i madh i kësaj gazete. Në vend të takimeve me Lule nga militantët e tij, kreu i qeverisë po pritet me parulla dhe pankarta nga protestuesit, të cilat tregojnë problemet reale që ka vendi me drogën, keqqeverisjen dhe korrupsionin. Në çdo qytet ku ka shkuar për llogaridhënie, të parët që kanë pritur nuk janë qytetarët, por protestuesit e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët e kanë detyruar të largohen në masa të rrepta policore. Në faqen 3 materiali. Incidentet në protestën e opozitës në Fier, Basha, regjimi antipopullor po rrëzohet. Në pamje, incidenti mes policisë dhe protestuesve të opozitës gjatë ditës së dieshme në Vlorë. Presidenti Ilir Meta pusteci bukuri porrallore do të vi për pushime në Presp. Në foto shohim presidentin Meta me fëmijët zonës dje gjatë vizitës në bashkinë e Pustecit. Lexojmë edhe disa shkrimet të tjera të cilat i gjeni në brendësi: emigrantët dhe ISIS, Manjani, rilindja, qeveria antikombëtare dhe antishtet në faqen 16. Qëndrimi i Petrit Vasilit, qeveria e çmendur në kulmin e sezonit turistik bllokon rrugët në faqen 8. Projektet Velia e Tirana destinacion turistik për Ballkanin në faqen 13. Media austriake, Shqipëria mbështet planin për kampin e refugjatëve në faqen 4. Reforma Rama, vetingu edhe për politikanët dhe biznesmenët në faqen 6. Futbolli shqiptar në zi shuhet papritur Fadil Vokri në faqen 22, ndërsa analizën për ditën e sotme e sjell Mariana Doda në faqen 16, Greqi Maqedoni, lufta për emrin. Me të përditshme në koha jon lëm pas edhe gazetat politike për të shkuar tek ato sportive. Radha në këto momente është e të përditshme Panorama Sport, që sot hapet me këtë krye artikull. Mema apel për Tiranën të ndërhyej bashkia. Skaneri i trajnerit Halili ka shlyer një sër pagesash, por duhet mbështetur. Unë ndjeva mirë për Zemarian, me 3 blerje e shoh ekipin për titull. Në faqen 4 vjen i plot materiali. Shuhet Fadil Vokri, legjenda e Kosovës. Momentet e fundit në palestër, rrëfehet polici dëshmitar. Futbolli në zi, sulmi në zemër i merrjetën presidentit të Federatës së Futbollit Kosovës teksa po bënte palestër. Kush ishte njeriu që bëri për vete edhe serbët, nga presidenti Meta te kryeministri Rama dhe legjenda Vlonjate Kushta, të gjithë të shokuar për këtë humbje të madhe. Në faqen 2 dhe 3 materiali. Kukësi pakult përplaset me klubin për kroatin Zderić në faqen 7. Ikën Nurković, flamurtari pa portier, rinovojnë Musta dhe Useini në faqen 6 të kësaj gazete. Sulmuesi Jamesin e Joshin Azerët vendos Skënderbeu në faqen 7. Zbulohen emrat, luftëtari, 5 lojtar bindin trajnerin Kostić në faqen 6 të kësaj gazete. Skandalin ngacmoi kushinieren e ekipit, Argentina kaos prej Sampaolit në faqen 13.
Vrapojnë pak, Gjermania bën me dhimbje koke lëvin problemet në faqen 16. Kombëtarët, Spanja fiton, por Salah sulmon Ramosin, Qesharak. Në faqen 14, Selecao, Brazili atomik, Tite mendon një skem me 4 sulmues në faqen 12. Partizani tenton në rikthimin e Cuculit. Partizani i sezonit të ri është ideuar në kokën e drejtuesve të kuq, por ata nuk po nxitohen në prezantimin e tij, pasi ende nuk e kanë të qartë se cila do të jetë agjenda që do të ndjekin në fillim. Përgjegjësitë e Mercatos së Demave janë të prirur që të mos bëjnë çmenduri si vjet, ndaj prioritet mbetet afrimi. Në faqen 5, mbrojtësi ende s'ka rinovuar me Shkëndijën, konfirmon interesimin e Demave. Shkodranët revolucionin ban peng vllaznin, ja prapaskenat në faqen 8. Këto ishin titujt kryesor edhe të kësaj gazete. Me të përditshme në Panorama Sport përfundojmë shtypin e ditës në Report Televizion. Tani më shikues të nderuar, i kemi parë së bashku në mënyrë të zgjeruar të gjitha materialet kryesore të gazetave të pasqyruara në faqen e parë, por do të flasim për një tjetër temë të rëndësishme për cilën presim mendimet tuaja. Është paraqitur në prokurori një 45 vjeçar nga Novosela, i cili thotë se e ka luajtur rolin e Agron Xhafajt, vëllait të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, në audiopërgjimin e bërë publike nga Partia Demokratike, pasi Babalja ose Albert Veliu, i prezantuar si dëshmitari X nga Partia Demokratike, i kishte premtuar para për të cilat ai thotë se nuk i ka marrë kurrë. Në këtë mënyrë, pra, kjo ngjarje merr një tjetër dinamik dhe merr një tjetër rrjedhë, dhe pyetja që shtrojmë për ju ditën e sotme është: nëse audiopërgjimi i Partisë Demokratike vërtetohet fals, a duhet mbaj përgjegjësi Lulzim Basha? Kjo është një pyetje që kemi shtruar për të marrë mendimet tuaja. Kujtojmë që edhe më herët ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj i ka bërë një lloj sfide kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke thënë se nëse ky audiopërgjim vërtetohet si i vërtet, atëherë ai do të dorëhiqet nga detyra si ministër i Brendshëm, por nëse ndodhe kundërta, ai e sfidoi Bashën duke i thënë se a do të ishte gati për të dhënë kreu i demokratëve dorëheqjen në një rast të tillë. Ne presim mendimet tuaja drejt numrit i cili është i afishuar poshtë ekraneve, sigurisht duke respektuar etikën televizive dhe minutazhin e vënë në dispozicion. Ne presim telefonatën e parë për sot. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, zotri, mendimi juaj për temën: a duhet mbaj përgjegjësi Basha në një situatë të tillë? Duhet të mbaj jo Basha, po gjithë klasa politike dhe LSI-ja, ai Petrit Vasili, edhe gjithë duhet mbaj përgjegjësi. Ne kemi thënë me kohë, ne që jemi nga Vlora, ne njohim kush është Babalja, dhe përsëri Babalja nuk e i dorë, nuk i dha lekët atij, që si gjithmonë merr borxhe nuk vet. I ka borxh gjithë Vlorës. Po. Edhe generuan fare duke bërë gjitha të problem për të mos hyrë dhe të në politikën e Babales, po na degeneruan e gufona, se të ecësh me politikën e Babales në Shqipëri është skandal. Po mua më çudit më tepër se vazhdon përsëri politika e Berishës. Ajo thënë ati amerikani shqiptari Gjo, që ne mbështetëm Berishën, po Berisha shkatroi Shqipërinë. Pra hyri dhe njerë analizës dhe të shikojnë të gjithë se kush është Berisha, një komunist i pandrejshëm dhe qëllimisht për të shkatruar Shqipërinë. Po, vëllëzimra, ne me zi e praktikën të hymë në BE, këta bëjnë lobojnë, shikojnë që bëhet. Kjo është me madhe, se sa këta, ne e tim se sa mëndje ka Lul Basha. Ka mëndje e Babales, i puqet, po të sish me Babale. S'ke qa thua më, nuk ka më të të analizosh, sepse është gjë që duket, në ditën me djel, s'ka më mundësi. Nuk e besoj të ketë më shqiptar, apo dhe a i krau të djetë që ta pranoj këtë. Se që të gjithë synojnë për një gjë, për mirëqenien ekonomike. Se këta thonë që ikin gjithë shqiptarët, po kështu kanë ikur dhe gjithë italianët Gjermani, kështu kanë ikur gjithë bota dhe kanë nditur, pastaj kanë ndërtuar. Po këta po shkatrojnë, vazhdon akoma që ku barë të këtë dëja. U zhduk Oldashi, u zhduk Malida, Bregu e hoqen që është ashtu. Po këta vetë vranë, vetë prerë, vetë zhdukur në skena politike. Gjithë njerëzit e mirë, gjithë kraun e mirë që i punështojnë. Mirë. Ka do që ditë mirë, ka shumë për punu, po shqiptarët duhet ta shikojnë e ta dallojnë, e të votojnë.
E qartë, zotri, ditë mbar ju urojmë. Faleminderit për mendimin që ndatë me ne dhe me teleshikuesit në studio. Jemi duke mi pritur të tjera telefonata pra pikërisht për këtë temë, për këtë ngjarje të re dhe për këtë rrjedhë të re që sigurisht marrin gjitha ngjarjet e skenës politike që në një farë mënyrë e kanë trazuar politikën shqiptare gjatë javëve të fundit. Mi presim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, cili është mendimi juaj për temën? Alo. Përshëndetje. Po. Ule. Tani problemi ishte juve, pa jo ishte i qartë me kohë, që Lulzim Basha bashkë me Adali Bejnë dhe me në rrugat tjetër, e kishin të organizuar plotësisht atë problem. Më dëgjon? Po. Tani problemi ishte ju gazetarët. Ju pse pjesi neve populli dhe nuk pjesi të vini gazetarët i bëni intervistë në Lulzim Bashës. Ka rënë linja me sa duket, po sigurisht zotrin e ftojmë që të telefonoj dhe të shtroj sërish pyetjen që kishte për ne. Sigurisht ne marrim mendimin e popullit për ngjarjet të cilat janë të rëndësishme dhe që prekin në një farë mënyrë politikën shqiptare, pasi gjithmonë politika ne e dim që diskutohet edhe në nivelet e qytetarëve, pra në kuptimin e fjalës edhe në nivelet që nuk kanë vendimmarrje, po sigurisht edhe në daljen e parë që do të ketë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, gazetarët e Report Televizion, por besoj edhe të medjave të tjera janë të interesuara për të pyetur dhe për të ditur cila do të jetë përgjegjësia e tij në një farë mënyrë në këtë situatë nëse audiopërgjimi vërtetohet si fals pra dhe si i rrem. Gjithsesi falenderojmë zotrin, mirëpresim një tjetër telefonat në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çaste shikues nderuar sa ta kemi në linjë telefonatën. Ndërkohë që kjo është një ngjarje e cila mbetet për tu parë, edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka bërë të ditur se audiopërgjimi do të dërgohet dhe është dërguar në fakt në agjencitë e specializuara, po ashtu edhe prokuroria ka nisur një hetim në lidhje me këtë ngjarje, sa i takon Albert Veliut, i cili u shfaq si dëshmitari X në përgjimin e Partisë Demokratike. Mbetet për të parë se cilat do të jenë hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren nga ana të dyja forcave politike. Deri në këtë moment e vetmi informacion që ka dalë në dritë se dëshmitari i ri është një 45 vjeçar nga Tepelena, i cili është paraqitur në prokurori për të dëshmuar se ka qenë pikërisht ai që ka aktruar në një farë mënyrë rolin e vëllait të ministrit të Brendshëm Agron Xhafaj në audiopërgjimin e Partisë Demokratike, të bërë publik vetëm disa javë më parë, të cilësuar nga Selia Blu si një skandal dhe të akuzuar shpeshherë edhe për mbrojtje, pra duke akuzuar ministrin e Brendshëm Fatmin Xhafaj për mbrojtje të vëllait të tij dhe për përdorimin e segmenteve shtetërore për të mbrojtur trafikun e drogës. Kujtojmë që për këtë ngjarje u zhvillua në Tiranë dhe protesta 26 majit mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kemi telefonatën në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zotri, cili është mendimi juaj për temën? Po lidhur me temën e Fatmit Xhafa, më pavarësisht se është një ish komunist i vjetër hetos, po ju tregu burr para shqiptarëve. I tha natë dele kundër tha Lul Bashës tha do dërhiqesh ti, do të marrësh përgjegjësi. E kundër tha po doli tha me përgjimi me ekspertizë tha do bëj dërhiqje. Po të ketë pak burrni, tha Lul Bashës si ka kel burrni kurrë, s'ka burrni ai. Se po ketë burrni nuk i shkën vetëm 50000 ish si kanë ngel sa si kanë qenë për vend në punë, si kanë vjedh Shqipërinë. Po. Se po të jetë burr badërhiqje sepse nuk ka mbështetje nga nuk është një opozit, lënë qeverisje e Edi Rama, qeverisje që doj. Po i kanë ngel pak burrnia, po jetë burr, e me gjithë ata motorin e vjetër të Partisë Demokratike i thotë ne kemi për këtë punë. Edhe kisha diçka për të thonë lidhje me temat. Po. Ore, këtu përbohet fjala vetëm për reformën në drejtësi. Çfarë na duhet në reformën në drejtësi ku ne shqiptarët kemi 11000 çështje që janë për çështje civile, që janë për dyert të gjykatave, që janë penale, e kemi 5700 të burgosur, që kanë lidhje me policinë e shtetit, po kanë lidhje me drejtsinë shqiptare. Po si u përqendrum një herë, jo i herë, ju keni dhënë temat, ju hallallu qof, ju keni dhënë temat nga më të ndryshmet. Po. Ne populli do futemi në zonën gri, ka përcen 2 partitë kryesore, po do ta marrin fatin e Shqipërisë. Po. Se çka për të bëjë Edi Rama, mas 3 vjeç ka për djalon Partisë Demokratike, këtij Lulit, këtij njeriu që se sjellën vetëm në Tiranë, nuk e di se çfarë bëhet në Shqipëri. Po e mori dhe Partia Demokratike, Edi Rama e ka bu zjarë e Shqipërisë. Pra pasuria me madhe që lu Edi Rama ka Lul Bashën.
I thot basi shtamun, edhe pas 3 vjeç të lëri 4 vjeç. Po mos ta harroj sepse po ja dha Lulbashës, po ja dha këtyre. Dhe kësaj opozite e dirama gjej vend të putës, si po i dhe zjarri i Shqipërisë. Po them duhen tema vetëm për këto ushimet, që po na vrasin çdo ditë. S'po na vret as policia, nuk po na vret as gjykata. Ne po na vrasin ushime si po ham, të doli dhe telefoni që ishte domatja. Ne po sjedisem, ne shqiptarët, po se morën fatin e shqiptarëve, le opozitën. Le bababalet e këto të tjerë. Ne duhet të lëvizim. Aq vonë jemi saqë do të ndohemi nesër pas nesër, sepse do bashkërisë Shqipëria, do ka hall tjetër. Do ikin njerëzit. Mirë. Më fal se hangra kohën. E qartë zotëri, jo, faleminderit për Faleminderit për këshillën, sigurisht që gjatë ditëve në vijim do të jetë edhe kjo temë të cilët ju e parashtruat, por sigurisht ne kemi thënë disa herë, pavarësisht se kemi një lloj teme e cila është një lloj kanalizimi i bisedës që ne zhvillojmë së bashku, duke u ndalur tek ngjarjet më të rëndësishme të një dite më parë apo të ditës në të cilën jemi. Publiku është i ftuar që të diskutojë për secilën nga temat që ka dëshirë, mjafton të respektojë minutazhin që ka në dispozicion dhe etikën televizive. Gjithsesi, faleminderit për këshillat dhe kritikat që na jepni. Ikim së bashku tek një tjetër telefonat. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ose një përshëndetje me mirësi. Mirëmëngjesi zotëri. Cili është mendimi juaj për tani këto skenarët që ban në Gjafa e Dirama nuk e pështojnë ata nga i vllai, që është apo ditën për diell. Apo ditën për diell që ai hiku sa duli ai regjistrimi video, natën hiku në Itali. Pse hiku ai? Pse nuk u ballafashu me babalen? E këta komunistët babale. Qa kjo babale? Babala një ortak i agrënqos që ka bisu me ta. Qa në ta që flasin? Ki popull i pa shkolla që nuk e kupton, zerë një dishmitar mas 5 javësh. E zerë në gjoja, a i pas a marrë leke, pas a fol. A kupton? Kjo dihet, që shish ditën e parë e Dirama e Dvin Rama e kam pathot, po ta shpesjo pse nuk u pa jo punë. Aja pasa pa për bjeshtor, që e qama falso. Pse nuk po del kjo falso? Mas një falso, mas a dishmitari, pse nuk po del dishmitari? A kupton? Qënë ta si flasin, do qenë fëminor, a kupton, fëminor klas par, a kupton që nuk e kuptojnë, që a kupton kjo është janë të mas kot i s'na kot. Ki popull e din, gjithë popull, 8% e popull e din që lidhja në qeveria është, nuk ka lidhja në katon e në fshat e njërës të thjesht. Ta si flasin, e kanë këtësisht drejtë se Lulzim Basha e len qeveria Diramen. Kanë marrëveshje bashkë. Këtë vujtjet e këti popli janë për i Lulzim Bashës, jo për i Diramës. Këtë vujtjet e këti popli janë për i Lulzim Bashës. Sa krejtar opozite, krejtari mëjtë dopë dhe ma, që ka po marrëveshje me Diramën të vujtë këti popull. Mirë. E qartë, zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin tuaj, mendimin tënd me ne. Sigurisht mbetet e hapur linja për të diskutuar për secilën prej temave që kemi në dispozicion, por sigurisht edhe për temat tjera jashtë rendit të ditës në një farë mënyrë siç flitet në gjuhën parlamentare. Mirë presim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, zonjë, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi jem për temën Oni të shoqova e nëzë televizorin e nuk e di temen. Nëse audiopërgjimi i Partisë Demokratike vërtetohet si fals, pra si një audiopërgjim i rrem, atëherë duhet mbaj përgjithësi Partia Demokratike dhe Lulzim Basha? Ja, nuk është rrem aja punë, po këta po i mëllin punë, që janë ma të forë që Lulzim Basha. E po i mëllin punë, të tanë. E u bëvë zoti halal, e kanë marrë ndorë, e sa të munden të rujnë pare, të mbledhin drogë, e të bajnë të në të zezat që janë të i ba. Të në të zezat, ne për në mysë, me ushqime, me gjana, o zëti malli, nuk dim që ham, as dim që pim. O zi gjana, nuk di që me thonë, Unë nëjna në siklet mëllë, nëjna të rritë fmitë e fmive në siklet mëllë, as dim hanë qakullatën, hanë akullorën, kur nishin e hanë, nuk di që hanë. Ma mje mu marrë me ta punë, se mu marrë me ta si ata janë të i barë, zotën, këtë ja të folë Lulzim Basha, këtë të folë Partia Demokratike, se qenë të dashë të bëjë më dhe i vogël ashtë.
Mirë zonjë, qartë falenderoj për mendimin që ndave me ne në studio dhe sigurisht për sugjerimin për një tjetër temë e cila besoj se do të jetë nesër ose pas nesër në ditët në vijim në këtë emision, pra pasi siguria ushqimore me të vërtetë mbetet një problem shqetësues në Shqipëri, sidomos edhe pas raportit të fundit të bërë publik nga institucione të ndryshme se jemi duke konsumuar ushqimet e cilat shkaktojnë kancer, shkaktojnë sëmundjet e tjera dhe po na vrasin nga pak çdo ditë. Gjithsesi e lëm pas dhe mirëpresim një telefonat, fokusohemi sërish tek tema. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zonjë, atëherë mendimi juaj për temën, na duhet të mbaj përgjegjësi basha nëse audiopërgjimi rezulton fals. Po për çfarë mbaj përgjegjësi? Po ta special si duhet përgjigjem. Kurna? Se ka mashtruar popullin, nëse audiopërgjimi është fals, do të thotë që ai ka mashtruar popullin, e para dhe e dyta është vepër penale. Zotninj, ne na kashim do ka bërë në gjykatën prokurorie, në gjykatën prokurorie ka dirama, në atë ata markum. Si më thua pastruese sanitare nuk mund sy, jo kur prokurori më jarta në vota. Ai ka shkruar mas një lloj ai ka shkruar kushtetutën çështë ka në kur prokurori. Ka bën për prokurori ata 6 muaj si hiri ka vetë shek një anena si mas interesit. E para me qetësi dhe të mos fyerë partija socialiste, që se qesin si pa bolin televizor? Që se vërtetojnë? Për janë paguar me lek, mërë, a di sa bojnë ta mërë? A di sa bojnë mërë? A është i dënuam 7 vjet, a është e vërtet sa është i dënuam 7 vjet? Ai vaj ministrit, a i dënuam? Një aty dyrin këtë popull, sa është i dënuam, nuk është janë rrenë. Edhe mos pason në pason. Pas kanë gjeti presen edhe ata vetit, se gjithë kush i ka ata vet, e kanë paguar me lek, e skenojnë në folë si thonë këta, mas skenave. Qësë përbogën të bashkë? Ma në edhe në Italia me lekë e dira me e djerë dhe të jetën vetë. Po pritë se si ma fjallë, po të bëdalin tjera prapë si... Po të po një në televizet. Remër zotni se popëllë mirë folën ka për ushqimet, njerëzit janë ka mysin ushqimet e të në gjanat e zezana dhe le mërë dhe politikë. Zotja u futë flakën të tanëve. Mirë, tonë ja futë zoti flakën. Po, e qartë zonjë të falenderoj për ndërhyrjen dhe për mendimin, vetëm se doja të ndalesha pak tek mënyra se si ne u drejtohemi njerëzve, qoftë atyre që kanë postë, duke i krahasuar shpeshherë jo po pastruese, jo po sanitare. Çdo lloj pune është e nderuar, çdo lloj profesioni kur është nga djersa e ballit është një punë e nderuar, kështu që nuk ka asnjë lloj zgjuarësie, nuk është asnjë lloj mënyrë e mirë komunikimi që të fyem një punë apo një zanat. Puna mbetet e nderuar, sidomos kur vjen nga djersa e ballit, kështu që faleminderit që bëheni pjesë e emisionit dhe është shumë më mirë që të mendohemi pak para se të flasim dhe para se të hedhim akuza në drejtim të palëve të treta. Gjithsesi mirëpresim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Përshëndetje njerë. Po, përshëndetje. Urime për emisioni dhe më pëlqen mjaft këtë emision. Faleminderit. Edhe nga juve dhe nga i Ardi që... Faleminderit që në ndiqni, po. Unë kam një vrejtje të vogël për juve. Unë nuk duhet, unë personalisht, nuk duhet klasë në emër të popullit. Në qoftë se unë, për klasë në emër të popullit, mua më ndërpre, sepse unë nuk jam në një përfaqësues i popullit. Unë jam një pjesë, një 100.000 të popullit. Edhe unë nuk mund të flasë. Këta kam një vrejtje të vogël. Ai që flet për popullin, i thuaj, ore ti, s'ke drejt të flas për popullin. Unë me popullin. Besoj se është mënyrë pa shkollë. Besoj se është mënyrë të shprehur. Nuk ka të drejtë të thotë ai që populli është pa shkollë. Nuk ka të drejtë ai që populli është kështu e është ashtu. Nuk as mua as njëri s'ka drejtë. Tani në lidhje me atë temën, me faleminderit për sugjerimin. Ajo u duk, ajo problemi aty Gjafës, u duk që në momentin e parë që u shfaq ajo video kaseta që drejti quen ato, që në momentin e parë u duk që ajo ishte e skenuar, ishte e pregatitur, ishte e ashtu. Si nga gazetari dhe nga i babalja që quet ai nuk e di... Albert Veliu, po. Arben Veliu, Ardian Veliu atë e ka i. Donë ishte e pregatitur, ishte e skenuar, ishte e ashtu. Tani, mua nuk më dëgjon djali, nuk më dëgjon vajza, nuk më dëgjon... Jo do vëllai, në këtë situatë që erdi, jo do më dëgjoj vëllai. Tani, në kohën e Enver Hoxhës, dënojsh vëllai për vëllan, persekutoj vëllai për vëllan. Tani, qëfaj ka
kë moralisht mund të ketë në një qikë faj, kupton, këtë gjafa. Po aman, të gjitha ato që janë pregatitur, qoftë në reforma ndrejtësi, qoftë policia, qoftë kështu, ka ndryshime të mëdhaja, është edhe merite ati ministrit që i ka bërë këto ndryshime. Edhe ky ministri që ka vajtur atje, nuk ka vajtur vetëm me porosi të Edi Ramës, po ka vajtur me porosi edhe të ambasadorëve. Ani, unë nuk e kuptoj, edhe atë e them dhe njëherë, nuk e kuptoj që unë të flasë në emër të popullit. Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit zotëri që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutuat me ne. Sigurisht mendoj që para se të jetë një lloj përgjegjësimi është një mënyrë të shprehuri, por gjithsesi ke drejtë secili duhet flasë në emrin e tij personal dhe nuk ka arsye apo nuk ka të drejtë të bëjë përgjegjësime dhe të flasë në emër të personave të tretë. Një tjetër komunikim në studio. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Nga Puka Lart ju flas. Ju përshëndesim të gjithëve që po na ndiqni. Edhe ju e uroj gjithëmjet dhe urime për programin. Mendimi juaj për temën? Sot po. Nuk duhet fol në emrin e popullit, ashtu se thavej para folsi. Po. Sepse populli flet ashtu si flet. Populli flet ashtu si flet, që shohim e lexojmë të gjithë. Me pasione, me tjera, me nivel kulturor, arsimor, e tjera më radhë. Po. Por ashtë më kesha me folën e me kësaj kushtetute. Po. Ashtë më kesha me folën e me kësaj kushtetute. Kjo kushtetut ka magësi të mëdha. Po. Edhe nuk vendor aty, po nuk vendor në të vende ku duhet të vendor në këtë kushtetut. Në një parë kushtetuta në sensin e vetë, po? është Biblia e komit, Biblia e ati shteti, ose Kurani i ati shteti, edhe betohen në këtë kushtetut. Po. Të gjithë të njerëz që betohen këtë kushtetut, edhe shkelin këtë kushtetut, ata duhet me shkojnë rrëmësisht. Vetëm për betimin, si ka për betimin, pa lene për aktin që ka krye, po të ishte me folë në me kushtetut. Kjo kushtetut në një parë, është kriminal. Po. Që thotë, atë thotë, njerëzit janë të barabartë para ligjit. Absolutisht nuk e ka. Nuk nëllë, sepse nuk janë barabartë para ligjit, a ligjit është i barabartë para njerëzvet. Këtë të dyja në raport njëna me tjetër. Sepse nuk janë barabartë, duhet jenë barabartë, fitet për barabartë, por nuk janë barabartë fare. Sepse një kushtetar që beton kushtetur, nuk janë beton kushtetur, se janë popullon. Edhe një kushtetar, ati i kalen koha, si i kënë një bashkë me shkue për 250 miliard që vëmë të rrugën e kohët, për shdetin që shriti, për njerëzit 4 veç që i vrau me duhet në gjithë për bulevarët, jo aty duke kushpot një sënësën. Po. E tjera me rrallë, ati i kalej koha, edhe sot dërdëllis, edhe kanë organizat kriminell, organizën keshvers, organizën ashtu që organizoj babalën, edhe shumë babalët tjera. A i duhet arrestuhe, Salibejisa duhet arrestuhe, duhet arrestuhe të gjitha me kushtetut, për nuk besën kjo kushtetut. Kjo kushtetut më miku im, asë pasjavure. Nuk e di, u vjenë qënë në komtarëve, a kanë kaluan në qëtë në komtarëve, gjitha këtë që kanë kaluan këtë kanë 30 vjetë, 2 milion njerëz në tranzicion, që ka nëllë qasë nëllë të konë, unë nuk e di, ne flasim këtë. E qartë, zotri, unë të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, në mënyrë që të lëmë kohë dhe telefonuesve të tjerë të cilët vinë më pas, të respektojmë minutajin kohor. Mirë presim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im për temën. Ma vje keq sepse këtu auto përgjime të bërnë këshu mod tani këtu tek ne. Po. Po më vje keq do të
kalojnë më përpara çka ndodhe në autopërgjimet. U bë një autopërgjim për Ilir Metën nga Dritan Prifti. Video, në fakt ishte me video, po. Po video, pra, edhe kjo me video bëzë. E njëjta gjë. Po. Atëre u quajt e pavlefshme, sepse kështu e ashtu. Më të bë përshtypje në atë kohë, pse nuk u trajtua kaq me përgjegjësi siç po trajtohet kjo video e babales. Kam një vërejtje për zonjën Monika. Po. Atëre nuk u ndje. Tani i ka ngelur goja babale. Në qoftë se kjo është e vlefshme dhe ajo duhet quhet e vlefshme dhe duhet të dënohet sipas ligjit. Nëse duhet dënuar, po përderisa gjykata thotë që këto video nuk merren parasysh probleme të tjera, atëre pse vazhdohet kjo lojë për të çorientuar popullin. Kjo merren gjithë ditën e përndin sanë dhe zotrin parafolës. Ore, ka probleme sa duash, ekonomia, ushqimet, siguria në rrugë, gjithë të vrasje, gjithë të gjëra. Njerëzit thonë policia, tani policia nuk do vera atje të vinë në shtëpi ati se vret gruan, ose thonë nga varfëria, po dikur, ju ndoshta një mosh mere, po dikur, me i co buk misri, po nuk vriste fëmija baban. Nuk vriste burri gruan, po duke punuar të dy për ballonin e të vëshirësit që ishin atë kohë të monizmit. Tani njerëzit duan që si që është ai që ka vjedhur, do të bëhen gjithë, po jo më zotri, ai që ka vjedhur, do të dënohet, edhe ai ndershur do të punojë të përballojë familjen, dhe jo të vrasin njëri tjetrin. Prandaj unë mendoj që kjo video do të heqin dorë, të fillojnë punën të dy palët, në synimin që tenësi për para Shqipëria mos merren me këto budallëgje, se në fundit edhe shkelja privatësisë është kjo, vë një çim ku në vete përgjoj se çfarë thot tjetri edhe pastaj merren politikanët për të hedhur baltë mbi Shqipërinë mbi njerëzit. E qartë. Të falenderoj zotëri për mendimin që ndave me ne në studio. E lëm pas telefonuesin dhe mirëpresim një telefonat në studio për temën nëse audiopërgjimi i Partisë Demokratike vërtetohet fals, sa duhet të mbajë përgjegjësi Basha. Kjo është tema që kemi shtruar për ju ditën e sotme, kujtojmë në kuadër edhe të zhvillimeve të fundit, dalja në skenë edhe e një tjetër dëshmitari. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zotëri, mendimi juaj për temën. Mirëmëngjesi, flas nga Italia, flas. Alo, përshëndetje, ju përshëndesim të gjithëve që po na ndiqni. Po. Faleminderit, ju ndjek mirëmëngjes shokëm punën që është. Edhe ndjej njerëzit për ditë. Kam vetëm një pyetje. Po. Ko vim Shqipërinë e presim një siguracion që për 2 javë që rrim bëjmë 50 herë, asnjë se flasin këto njerëzit që flasin për fëmijët e vet që bëgum të siguracion. Kur në policia thot, ky për ne thot nuk është nuk ekziston ky siguracion të që prisni thot. Po. Edhe po të pret vin barë e presim me dorë. Kush vin durrë se bëjnë me kompjuter. Ai që bën me dorë thot, është fals. Ai që bën me kompjuter thot më rrell, po tu s'ka si lloj emri si gjë fare. Edhe si jenë të nuk i intereson të gjone, nëse dim që dhe më thonë kjo siguracion, në kupton? Po. Edhe më bon aksident Shqipëri, në thonë normal që nuk në malojnë të gjore. Edhe kam një pyetje edhe një gjë tjetër për të biletet, për bëjmë përdëntimi që të shi, thot, shku të arë, thot, jam kada vetë 700 euro, 800 euro, që bëhet që. Po. Ato që pënëm gjedimin edhe i jabem gjithë erë në vetëm për biletet, nëse dim që si funksionon të shi. I bëjmë biletet si më skjefit. Po, qartë zotëri, unë të falenderoj shumë, faktu janë problemet e cilat diskutojnë shpesher nga emigrantët. Përshëndesim nga, asë një se në rinë të lafe me mërë, dhe flasëm edhe politike, do të ledhe nga me një anë, dhe flasëm edhe për ne me migrantë, se po serë në migrantë Shqipëri nga mëruj, o dini vete, kupton. E qartë, ju përshëndesim zotëri, përshëndesim të gjithë emigrantët shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali, që sigurisht janë larguar për të kërkuar një jetë më të mirë dhe mirëpresim një tjetër telefonat, kam përshtypjen duhet të jetë telefonata e fundit para se të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, dakord. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, cili është mendimi juaj për temën? Të ullë pak televizorin, të lutem? Po, sigurisht. Se nuk... Komunikojmë përmes telefonit sepse dëgjojmë në mirë. Po. Mendimi im për temën jam dakord ashtu si shtanë dhe parafolësit. Po. Nuk na vjen mirë që politikanët
azhornohen me temat të tilla dhe marrin popullin poshtë e lart duke diskutuar për probleme të tjera në një kohë që ne si shqiptar kemi probleme shumë më të rëndësishme nga këto. Megjithatë, kjo tema për sa i përket audiopërgjimit, nuk jam dakord as pak të mos merret Partia Demokratike me budallallëqe, po të shikoj të plotësoj detyrat e saj në kuvend, mos bëj blokazhe atje te foltorja, sepse nuk është se Lulzim Basha është njëri dhe nuk është një ignorant. Pritet që kryetari i Partisë Demokratike, siç mendon vetë, të nxjerrë në pa të metat e tij. Unë nuk jam dakord absolutisht me audiopërgjimin dhe të merret masa për Partinë Demokratike, për ata krerët kryesor që kërkojnë ta mbajnë në pak të audiopërgjim, edhe Lulzim Basha. Por do të më falni, jam shumë dakord me këtë. Do të më falni vetëm për një diçka. Lexova mbrëm në televizor, do më falni ta them. Sigurisht që po. Lexova mbrëm në televizor, thuhet ajo gjyqtarja me mjemër, ajo gjirokastritja që dënoi atë arsimtarin dhe nxori atë të pafajshëm ose me detyrë paraqitje. Po që një lloj pafajësie është, po. Dakord, nuk ndërhyj në detajet e saj, por ndërhyj, unë agronome jam, dhe nuk jam gazetare, ndërhyj që është rreptësisht e dënueshme, ajo ndërhyrja që i ka bërë gazetarit dhe i thot, më përmendre emrin, unë do të marr mas ndaj jush. Kush është kjo gjyqtare? Në një kohë që Betingu po diskuton palaçolleqet e këtyre gjyqtarëve. Ku e gjen kjo gjyqtare këtë guxim që ti thot gazetarit se gazetari nuk është një njeri thjesht, është një njeri i studiuar, i besuar, sido që të jetë, është një njeri që ne presim nga ai. Ti ndërhyj gazetaria dhe ajo gjyqtarja dhe ti thot do të marr mas ndaj jush. Kush është kjo? Jo me këtë shprehje zotri. Ku e gjen këtë fuqi? Ku e gjen këtë forcë? Kjo, megjithëse ka dyshime që kjo nuk duhet të vepronte në këtë mënyrë për ta nxjerrë mësuesin aty, se edhe ajo është një problem kryesor që arrin deri në vrasje burrat me gratë. Është problem shumë i madh kryesor. Është vajzë 11 vjeçare. Ku e gjen? Unë dua që të merret maska kjo, të bëhet tema dhe puna e gjyqtares nëpërmjet gazetarit. Forcën që ajo gjen, forcën e ligjit. Dhe ku e mbështet të forcë ligji kjo gazetare, kjo gjyqtare, kundrejt këtij gazetari? Nuk e njoh të më ndjeni, nuk e njoh atë gazetarin, nuk e njoh gjyqtaren, por shpreha e të cilës drejton ajo në popull, që e lexojnë të gjithë, thot do të marr mas ndaj jush. Edhe Enver Hoxha që ishte diktator, nuk e thoshte me shprehje do të marr mas. Ku është? Jam shumë e indinjuar, jashtëzakonisht e indinjuar. Nuk e di nëse të tjerët populli që e kanë lexuar janë indinjuar shumë nga kjo bisedë, nga kjo thënie e saj. Kurse për sa i përket asaj babales, Partia Demokratike të shikoj punët e saj, se çdo politik ka të metat e saj. Partia Demokratike të shikoj ta ketë për turp që u kemi dhënë votat dhe ata zën foltoren si ignorant. Në asnjë shtet të botës zotri nuk bëhen këto që bën Partia Demokratike. Në asnjë shtet të jenë të turburuar aty përpara se janë njerëz me specialitete, me profesione të ndryshme. Dhe nuk lejohet për shkollën që kanë bërë ata të drejtojnë atë foltore. Më falni, ndoshta u nervozova një çik, po të më falni. Asgjë, faleminderit që u bët pjesë e emisionit dhe që diskutuat. Mbetet në fakt e drejtë sa i takon përplasjes në një farë mënyrë të gazetarit me gjyqtarin. Sigurisht nuk është në asnjë lloj ligji të Republikës së Shqipërisë nuk është e shkruar që të mos përmendet emri i gjyqtares në një seancë gjyqësore, sidomos kur nuk bëhet fjalë për në një sekret hetimor. Kemi ardhur në fund të pjesës së parë të këtij programi, shkëputemi për publicitet, mos u largoni, rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studio, sigurisht të nderuar, në këtë pjesë të dytë të emisionit Shtypi Ditës dhe ju. Vjen flasim për temën e ditës, e cila është nëse audiopërgjimi i Partisë Demokratike vërtetohet fals, atëherë duhet mbaj përgjegjësi Lulzim Basha. Kjo është pyetja pra që kemi shtruar për ju ditën e sotme, ndërsa mi presim telefonatat ashtu siç kemi bërë edhe në pjesën e parë të emisionit duke pritur mendimet tuaja. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çast të shikues nderuar sa ta kemi gati telefonatën, ndërsa ju kujtojmë se gjitha ky zhvillim i ri pra në lidhje me këtë audiopërgjim vjen pas paraqitjes në prokuroritë një 45 vjeçari nga Novosela, i cili ka thënë se është
personi që ka aktruar zërin e Fatmir Xhafajt, Agron Xhafaj para vëllait të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj në audiopërgjimin e bërë publik nga Partia Demokratike, ku pretendohet se mes dëshmitarit X, babales pra Albert Veliut dhe vëllait të ministrit të Brendshëm diskutohet për pazare droge, më konkretisht për një rrugë droge kanabis drejt Italisë. Ky audiopërgjim ngjalli reagime të shumta në politikën shqiptare, nga ana tjetër edhe protesta e 26 majit u organizua dhe u zhvillua pikërisht në të njëjtën moto, pra largimin e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj me akuzën se kishte mbrojtur të vllain në trafikun e drogës duke përdorur segmente të shtetit dhe duke shfrytzuar postin që ai mban si ministri i Brendshëm i Republikës së Shqipërisë, ndërsa më pas doli në dritë edhe gazetari Jetmir Oldashi, i cili tha se këtë investigim e kishte ndërmarrë pikërisht pasi kishte patur dyshime. Mi presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Sa i përket asaj temës së tij, a është vërtet, a është fakt ajo audiopërgjimi, unë e kam thënë një herë tjetër në një emision tjetër më përpara, se kjo audiopërgjimi që kur doli, do ishte falso, edhe shumë falso dhe është një nga më të rëndët që ka bërë opozita. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Në Shqipëri 27 vjet një audiopërgjimi fals e bën nga një opozit në mënyrë që të vinë pushtet, në mënyra të poshta, në mënyra tradhtare, në mënyra nga më që si shkon në mend kërkujt. Dhe unë mendoj që jo që ajo s'është vërtet fare, po jo përgjithësi që duhet mbajt, po nëse të rallë nuk vendos prokuroria, drejtësia që të dënoj opozitën, jo opozitën që të nxjerrë opozitën nga skena, kupton, ata njerëz, ata 3 musketierët që dolën kanë 2 muaj që vërdall me ata audiopërgjimi, ai Alite, ai Eliasi dhe ai Bardhi, që janë njerëz që ata e sajuan bashkë me Lulzim Basën, drejtësia duhet i dënojë që të marrë shembull që në Shqipëri një opozitë e tillë, nëse sillet kështu, për mendimin tim, është gjëja më tradhtare që i bëhet fillon i këtij kombi. 27 vjet na kanë poshtruar, na kanë tradhtuar, po përsëri duhet na vazhdojnë këta me këtë teori dhe jemi në prag të hapjes negociatave. Dhe kjo është bërë qëllimisht, jam i sigurt për këtë punë. Dhe në rast se edhe herë tjetër po e përsërit. Unë e kam thënë që herë në parë që dolëm kjo audiopërgjimi nuk kam lidhje fare as me intereson as Partia Socialiste, se mos sa dishu. Jemi qytetar thjesht. Na ndihjon kur shohim një opozitë të tillë, kur del në parlament, blokon parlamentin. Jemi nevojë ta ndihmojmë opozitën, çfarë ka sa alternativë s'ka kjo opozitë më tha. Si do t'i bëj për vetë këta qytetarë kjo që të vinë pushtet? Me ato brikmet aty, me atë Monika Kryemallin që dele i thot atij deputetit Palla fjalorin më rrugaç, që mund të ekzistojë një femër, nuk e thot kur atë femër, nuk e thot një mashkull atë fjalë, atij deputetit Palla. Asi është, nuk ketë të drejtë ti bie deputetit Palla me shpallën se ka dhënë report televizion, nuk e ju e kam pak emisioni juaj. I ra ati dhe largohet ti thotë e di unë se si jam, ç'është kështu më, arrogancë të tillë. Po si mund vi kjo opozitë me këto shprehje, me këto arroganca, me këto populli shikon, populli gjykon. Ajo do të japë alternativa, opozita duhet të flasë me baza, me fakte. Edhe ku ka qeveria shumë defekte ka. Duhet të thotë me fakte që i bëj për vetë qytetarët, të gjeri alternativën e saj. Po ku do ta nxjerrë? Jo në rrugë, po në parlament, atje. Çfarë programi ka ajo që opozitë që të vinë pushtet? Se ne me gjithmonë jemi gjithë opozitarë bëhemi. Në momentin që një parti del fituese në pushtet, kjo është demokracia. Se gjithë do dalim në opozitë si popull, ka si qeverisë. Të gjithë do dalim sepse duam punë, duam mira materiale, duam ekonomi të lartë, që nuk janë, duam pensione të larta, që nuk janë. Sa do të bëjë opozita? Unë nuk kam parë nga kjo opozitë deri sot patën, që kur e dalë në pushtet. E deri sot që të ketë kërkuar këto argumenta, që të ketë një plan ekonomik për Shqipërinë, për vendin, që të ecë përpara. Nuk e kam parë kjo opozitë, mirë po është gjë e rëndë. Ky popull po nuk pa besim, po nuk pa që kjo opozitë pritjeshile zorë se do marrin vota në këtë mënyrë, në këtë sjellje. Do të ndryshojnë shumë gjëra kjo opozita. E presim me padurim që kjo opozitë ndryshojë shumë gjëra sepse është në të mirën e këtij vendi. Sepse një pushtet që nuk ka opozitë, qeverisë keq. Një pushtet që ka një opozitë fort, qeverisë mirë. Dhe ne nuk kjo opozitë po shohim gjën më të poshtër, apo mos presim vallë që të vinë pushtet edhe të sillen si po sillen të tjerë. Unë përmesam, ne nuk kemi, ne jemi në opozitë, gjithë populli në opozitë me qeveritë, dhe që do qeveri që të vinë pushtet, jemi në opozitë sepse
Shumë të mirë më dhe du më fundu më ekonomi, se po zjadëm shumë falë, jo po them, po që edhe kjo radiopërgjimi është komplet falso, edhe duhet të dënohen pak tjetër nga prokuroria nga drejtësia. Se pse po të dënohen dhe faleminderit shumë që më... Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat në lidhje me temën e ditës së sotme. Mirë presim një tjetër telefonat në studio në lidhje me atë pra se çfarë po diskutojmë, audiopërgjimin e Partisë Demokratike dhe në çështë vërtetohet falsa të mbaj përgjegjësi Basha. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mendimi juaj për temën? Mendimi im du më thot direkt me studion. Alo, përshëndetje zotëri, jemi drejt për së drejti me studion, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im për temën është që nëse del rënë Lul Basha do të japi llogarinë me të gjithë kompaninë e vet që e ka për rreth. Vend se të shkofim e të gërkosim që a mund na pranojnë në Europë që të bëjmë diçka, ai na qet teorinë ato bashkë na qet falsifikimin e rrena. Po. Prane nëse del forca, ju video, Lulzim Basha duhet të drejtën tyre, sepse i ka thonë ai Fatmi Gjafa që unë po që e burti, po dule vërtet, unë dhe të drejtën. Po nuk që e vërtet, të apja i drejtën. Po. Mirë, faleminderit zotëri, faleminderit për mendimin që ndave me ne në studio. Kujtojmë të gjithë teleshikuesit që jemi live edhe në adresën shqiptaria.com në Facebook, ku keni mundësi që të votoni, po gjithashtu edhe të jepni mendimin tuaj në lidhje me sondazhin e ditës së sotme, sigurisht duke u treguar pra në një farë mënyrë edhe me etik në atë se çfarë shkruani në lidhje me temën e ditës. Do lexojmë shkurtimisht disa prej mesazheve, sido që të dalë asnjëri nuk mban përgjegjësi se gjitha çështjet e tjera do të anashkalohen në Shqipëri, duhet shporën të majtë të djathtë. Thot në këtë mesazh Nia Hoxha, ndërsa lexojmë një tjetër reagim, Bajram Bala shkruan asnjë përgjegjësi s'ka zoti Basha, Mazorança e ka treguar se çfarë ministra është korruptuar dhe trafikanta droge ka. Tonin Pecaj shkruan nuk ka asnjë që të mbajë, nuk ka arsye pra që të mbajë përgjegjësi, janë ato që duart larat kryeministrit me krim, ndërsa Abdyl Blaşkori shkruan ai është dënuar me 7 vite burge, ju merreni dhe mbroni. Pa më thoni kush ka mbajtur përgjegjësi në Shqipëri për tradhtitë ndodhura pas viteve 90, asnjëri, kështu ndodh edhe kjo punë, nuk mban njëri përgjegjësi, thot Ivan Korda. Vjoni të na ndiqni edhe të jepni mendimet tuaja edhe në shqiptaria.com në Facebook ku jemi live. Ky emision transmetohet edhe atje për të gjithë ju që s'keni mundësi të na ndiqni nga televizioni, por gjithashtu ju kujtojmë edhe adresën report@viztv.al. Ndërkohë, mi presim një tjetër telefonat në studio në lidhje me temën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Zotëri, mirëmëngjes, cili është mendimi juaj për atë që çfarë po diskutojmë sot? Mendimi jonë është se Partia Demokratike tregoi veten që është një parti demokratike e shafemeve, e gënjeshtrave, një parti demokratike e shkatërimit, që do të vim pushtet vetëm me gënjeshtra, me shafeme, me mashtrime, me dhunë, me luftë, e ka humbur besimin në popull. Po. Partia Demokratike nuk e voton populli, edhe do të vinë pushtet me dhunë, me luftë, me gënjeshtër, me mashtrime, edhe do të marrë përgjegjësi Partia Demokratike, Lulzim Basha do të marrë përgjegjësi. Po ata se kanë për turp, se kanë për gjëra më të mëdha, kanë shkatërruar, kanë vra, kanë pre, kanë bërë lloj-lloj këtij populli të Shqipërisë. Edhe populli do të dënoj akoma më keq Partinë Demokratike, me këto thashafeme, me këto budallëqi që bën. Gjithë mirët. Faleminderit që u bët pjesë e këtij emisioni dhe për mendimin që ndave me ne. Pa humbur kohë, presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, të lutem ngrije pak zërin, cili është mendimi juaj për temën? Mirëmëngjes. Po. Atëherë, unë mendoj që e gjithë kjo që është bërë deri tani. Po. Kjo është një faqe zezë për opozitën tonë. Ore zotëri, merresh me njerëz ordinar. Opozita nuk merret me njerëz ordinar. Po. Opozita merret me njerëz serios. Je kandidat për të bërë kryeminist. Merresh me njerëz ordinar, njerëz të dënuar atë.
është fatkeqësi e madhe për këtë pozitë. Po. Ai Bardhi ishte ministër. Ministër teknik i drejtësisë, aha. Ishte ministër. Pse se arrestoi atë gjatë? Apo s'është kështu? Del bën gam. Merr një ordiner atje, nxjerr. Torpi më. Kjo është opozita jonë, kjo është fagjezeze jonë, këtë kemi ne të ardhmen tonë, edhe rrimerime në me prapë. Mirë. Torpi më. E qartë, unë të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni, ditë mbar ju uroj që u bëhet pjesë, po gjithashtu që datë mendimin tuaj, presim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë si. Përshëndetje zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im është që të gjithë gazetarë ditën e hanë, të dalin ta presin prokurorën e përgjithshme në rrugë, të gjithë gazetarët, dhe ta pyesin, a do të arrestohet ai person që ka dalë, ka thonë që unë jam ai që kina bos kina në gjavën? Po. Edhe ai person duhet arrestohet, sepse me po e bona unë një gjë të tillë, unë arrestohen direkt. Kurse këta skenaret e politikanëve të përne, ju gazetarët, duhet të dilni para prokurorisë dhe të merrni prokurorën e përgjithshme në pyetje. A duhet të jetë në burg ai person, apo nuk duhet të jetë në burg? Nëse ai person nuk do futet në burg, atëherë gjithë shqiptarët do të ngrehen kundra prokurorisë. Po. Më kuptuat? Po, e qartë, zotëri, ketë drejtë dhe besoj që gjithë gazetarët do të bëjnë një pyetje qoftë për prokurorin Arta Marko apo prokurorë të tjerë të cilët kanë në dorë dhe kanë informacione në lidhje me këtë çështje. Faleminderit për këshillën dhe për sugjerimin. Shkojmë tek një tjetër komunikimi drejt për drejt në studio në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. U bo vitet të tëna që po dëgjojmë këtu vetëm burgje, vrasje, po? Dhe me thënë drejtën nuk po e kuptojmë, nuk po flitet asnjëherë më për punën, për ndërtimin e Shqipërisë, por gjitha këto gjëra po sjellin vetëm shkatrimin e Shqipërisë. Po. Ne sot jemi në ditët më të vështira në historinë e Shqipërisë. Po. Ditë e vështirë është, ditë e zezë është ajo marrëveshja me Greqinë atje. Dhe asnjë gjë nuk dim ne si kombë shqiptar. Jemi të përjashtuar totalisht nga çdo e drejtë informacioni, vëri në ndjeni se çfarë marrëveshje bën shqiptarët me grekët. Po. Dhe mediat rrinë trajtojnë probleme, trajtojnë thema në për studio, budallëqe nga më të ndryshmet dhe problemi më serios sot, mediat shqiptare, ju patriotët e mëdhej që keni monopolin në dorë të medias, të grinjën fuqishëm për të bërë ndjeni kombin shqiptar. Po. Për këtë rast të rrezikshëm. Rasti më rrezikshëm në historinë e Shqipërisë, që kanë luftuar me mira vjet dhe s'va ka guxu konflikti prekin këta, po i prekin me më e të lapsit nga 3-4 njerëz. A mund të besohet shteti shqiptar në dorën e disa njerëz aty në minutë? Ne jemi sot përballë shqiptarët, rinia shqiptare gjithë në përburgje. Në kohën e komunizmit nuk ka pas kaq të burgosë. Sot në Shqipëri ngrihen burgje, e kuptorin ngrihen burgje gjigante, kala me burgje. Kush do shkojë të futet atje? Ju shkon mend që do shkojnë politikanët? Jo. Mirë, e qartë. Ju populli shqiptar keni vendin atje. Po. Fal pak. Po. Më ndërprerë pak, po deshe. Sot kemi Sunat Kuksjan, Sunat Kuksjan që kanë dalur për të mbrojtur të drejtën e vetë, drejtën themelore të jetës. A e kuptoni se Sunat Kuksjan sot janë në burg dhe ne heshtim. A e kuptoni se ki burg ta Kuksjan që janë, mos i kujtoni të lehtë. Nështë të vjetë një përplasje e ditë, por ne Kuksjanët nuk kemi pas dëshirë të plasim me shqiptarët, me shqiptarëve. Armiqësia ka jonë ka qenë vetëm mes Jugoslavëve. Por po na futni në armiqësi me vlla. A kuptoni në çfarë situatë jemi? Po. Është sistemi më i tmerrshëm në historinë e njerëzimit që është ngritur nga oligarkët sot. Dhe nëpërmjet jush i bën thyrje dy kompanive kastrat dhe
Sali Allahi, Lari, lërë dorët nga ai rrugë, se dhe djegën dorët. Bashkë me politikanët. Faleminderit zotëri që bërë pjesë këtij emisioni dhe që diskutove ndave mendimin tënd me ne në lidhje me këtë çështje. Jemi pak a shumë tek minutat e fundit të emisionit, kështu që pa humbur kohë do të mirpresim edhe 2 apo 3 telefonata për të diskutuar për temën e ditës së sotme. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Po, përshëndetje. Faleminderit. Po e ndjek problemin për çështjen. Çfarë bërëm? Po e ndjek problemin edhe jam dakord me atë, po kjo ngjarje, kjo ndodhi është turpi i botës. Po. Ky është një turp i madh që i ndodh këtij vendi. Dhe kjo nuk është herë e parë që bën këto sajesa. Kjo është një çorbe qelbur që sajohet tek Shkupi, te Shupi. Sajohet aty e gjithë kjo çorbe e qelbur që ka një muaj që hallakatet i mire i like dhe populli e bica i dëgjojnë veshët. Ata 3 persona që kanë dalë që kanë raportuar këtë ngjarje, që sajuan ai Alibeja, me atë Salihanin e Pjeshkës, edhe ai Qorri Pjatër, këta duhet të dalin para drejtësisë. Duhet të dalin para drejtësisë. Dëgjoj zotri, më falë edhe 1 minutë. Dëgjova aty që kishte marrë studio atë avokatin aty Zet Haxhis. Edhe dua të sjell në vëmendje vetëm një fakt, se kështu kanë ardhur zinxhir gjërat. Kur është përjashtuar Azem Hajdari si deputet nga Sali Berisha në atë kohë atëre, kur ka dalë në kuvendi përjashta te gazetarët, ka thënë këto llafe. Le të jemi në kurban i parë i kësaj diktature të re. Më dëgjoj, le të jemi në kurban i parë i kësaj diktature të re. Do me thënë, ky është zinxhiri dhe këto duhet të vijojnë për atë vrasjen e atij Azem Hajdari. Dhe të gjitha këto poshtësira që bën, këto bën në nëndikimin e Sali Berishës, se ai është kriminali që vjen era gjak dhe nuk është përgjigjur për asnjë gjë që ka ndodhur deri sot. Prandaj ky është kusuri dhe çfarë them unë asaj që atë hallakaten që do ta paguaj populli shqiptar, nga ky njeri. Nga ky poshtër, ky njeri, ky maskara. Dhe kjo është edhe ajo sajesa e asaj audio përgjimit që bën aty. Dhe tani kërkon, me të drejtë i kërkon ai personi dëm shpërblimin atij Salihanit. Salihani Pjeshkës. Mirë, falenderoj zotëri. Salihani Leshit. Të lutem zotëri ti lëm fyrjet, falenderojmë që na telefonove dhe që ndave mendimin tënd me ne, po sigurisht nuk kemi të mirëpritur për derisa ka fyrje për individ të ndryshëm. Mirëpresim një tjetër telefonat në studio, kam përshtypjen se do të jetë telefonata e fundit, po gjithsesi mbetet për të parë nga komunikimi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Bersi Shudhëve. Mirëmëngjes, mirë, faleminderit. Juve? Në lidhje me këtë video përgjimin, audio përgjimin, si mund të themi? Po. Këto janë sajesa dhe ullë vete në opozita në këtë karfe, thami një parafolës në mos garboj si nga Fieri më duk. Po? O vla dhe i majtë, je shok dhe qeveri, kundër qeveris duhet jeti gjithë populli. Sepse duke e kritikuar do regulohet, se në të kundër të jemi prap një diktaturë në kuptimin total të gjitha gjerave. Do pranoj munges në dritave, do prandaja shumë i saj parafolësi, duhet që populli i gjithë jetë kritikus kundrejt qeverisë në pushtet. Dhe opozita duhet të luajë rolin tamam vendimtar dhe serioz, jo që sharak, me dava babalesh. Dhe, po ama kujt mund t'japësh votën me këto budallike, blokim podiumi, blokim vete Monika e kap atje si kur është boksjere, si kur polos kesh. Po, kam një fare tike këta njërës, a i e peta, i besohet me këtyre. Absolutisht besi. Dhe së fundi do flisha dhe një gjithë fundit fare. Po. Në lidhje me atë pagesat e zonës Kukësit Andea. Mor vlla, ku e gjenjë të mentalitet këta njerëz që nuk dashkan paguajnë? Ky është mentalitet gjungle.
Nuk ka me po që të mos pagojnë, po jo janë banor. Ky që e banor, mëre. Po le tjesh do pagosh i gjë minimale. Dhe media i frinë thot, jo edhe 1.000 lekë që arrim puna që nuk do pagohet, 1.000 lekë i vjetër. Më kujtohet një pozicion punë dhe nuk kam për të zgjatur, punoja diku me autobus, veja deri në zonën ande nga si i kodra. Hypte i drejt muhabeti me gjithë respekti, unë kam shumë verior shok, hypte i djali i ri atje, thoshte, ikmër, legendi thoshte, fati, unë nuk paguj as një bilet, sepse ti e këthen autobusin këtu të, me në rrugë kryesore ishim në asfalt, ti e këthen autobusin këtu para portës teme dhe do të pagujnë të. Qajnë të mentalitetet fshatareske, e gladiatoreske, të tillë janë. Edhe ajo letë paguat ajo atje, edhe populli letë a kritikoj qeverin. Edhe këta që kanë një qoftë se vërtetot një skenim, këta duhet me gjithmonë të arrestohet dhe betë mësim që t'i pritet rrugat të ardhmes. Besi kam shumë respekt për ty të falemderit. Falemderit, respekti është reciprok, falemderit që telefonove dhe që bërë pjesë e këtij emisionit. Të ndëruar teleshikues, kemi ardhur në fund të emisionit Shtypi i ditës dhe ju edhe për këtë ditë të diel të datës 10 qershor. Ju falenderojmë të gjithëve që keni telefonuar dhe që keni bërë pjesë e këtij emisioni, sigurisht dhe që keni shkruar në adresën shqiptaria.com dhe Report Televizion në Facebook. Ju kujtoj që menjëherë pas pak janë titujt kryesor të gazetave për një përmbledhje të gjitha ngjarjeve kryesore të ditës që kemi lënë pas, por gjithashtu edhe të aktualitetit të ditës së sotme. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi sërish gjatë ditës.